Një puno njës policie ka mbetër i plagosur me zitë në gresaj të hanë në zonën e zdralës në qytetin e shkodrës. Gjarët dëshote ke ndodur pas një konflikt e qastit, ku i plagosur ka mbetër shteta si Admir Okaj. Policia e shkodrës njofton së rrethores 525 dëshote se gjatë një konflikt e qastit për motive dopta. Shteta si Ogjo 27 vjeq ka dëmtuar në kokë me sinë të forta, shtetësin Admir Okaj 29 vjeq banus në shkodrë. Puno njës policie i ja ashtërbimit, këj fundit ka marrë me kim në Ndërkohë gjatë konfliktit, dyshot se arma shërbimit të punojnës të policisë është shkrepur në mënyrë të pavullneqme, por pashaktuar dëmtime, Shërbimet e policisë me marrë njëftimit shkuan me një në vendin e njëjarjes dhe vjojnë krejnë e zonës për kabinet të qëtatë vjeqarit, nga në atit e grubi e timor në drejtimin e prokuris, vjojnë punë për shërimin e plot të rëthanë të njëjarjes, Ndërkohë në lidhime këtë njëjarje po kryen veprime edhe AMP për të zbardhë rëthanë të përdorimit ose o të armës të zjarrit, si dhe për të përsektuar nëse shkrepja armës ka që në